COVID-19 mund të shkaktoj simptomat lehta si dhimbje fyti, koll, temperatur, e të tjerë, simptoma më të rënda si pneumoni, probleme me mushkrin, apo komplikacione të rënda në organizëm, madje rallëherë mund të jetë edhe fatal. Ne do t'ju tregojmë 10 ushqimet që ndihmojnë për të luftuar COVID-19 sipas studimeve më të fundit shkencore.